ka shpërthy. Me aq sa di, domethënë është dikon rreth 600 mbi 680 punëtor gjatë vitit 2021 i kanë liru vendet e punës në korporatën energjike të Kosovës. Edhe kjo ka qenë një kart e fort për politikën që ato vende të filloj të mbush me militan me të njofshëm e kështu me radhë, që nuk dalën për pej cilës do parti deri tash, e që në fakt mund zgjidhet vetëm me privatizim për çka shumica ose kjo parti tash që është në pushtet, për edhe të tjera të maheret, gjithmonë për çka kësaj karte, kësaj fuqie që vetëm ne ka politika me punësun në këto institucione publike, kjo është arsyeja pse. Pra, nuk i privatizojnë, pra, dojnë t'i menagjojnë asetet. E kemi pa me Telekomin që ka ndodhë, pra, dhe ka bankrëtu, e njëta do të ndodhë, thash, edhe me këto tjera që ju ka mjetë politikës. Energetika është sektori kryesor i zhvillimit Kosovës dhe ka potencial, për shkak mineraleve që i ka, që myrit. Nëse edhe këtu ishtë i ndurët politika qaq fel, edhe dështën, kjo dhe t'i kushtoj Kosovës me gjenerata. Dhe ajo që ka pëndodhë është që vetë vendosja porran në këto reagimet e zëdhënset, sepse për mefin foli qëtar, porran sepse shefi i kikut kryesori po Arlet Margjuka, porran se po thëtë nuk ka, a i ka, mas pari shefi i kikut është i vetë vendosës është prurje në kohën kërë Visari Meri ka qenë kryetari vetë vendosë. Fjalla është për najmë Krasnishin, ka qenë këj punëtor për para, ka qenë LDK majafër, tash është me vetëvendosin, është zgjedhje e tij na politike, por shihet pra dora politikës aty brenda. Jo të gjithë në konkurs janë militanta të partive, ka aty edhe punëtor tjerë, po Keku ka shumë nevojë edhe për punëtor fizik. Zakonisht punëtor fizik e do kështu do vende që lypin ma pak cilësi ose njohuri, pregaditje, ma letë ishi fut politika njërës punë, përshamë ose shofera, ose punëtor fizik në minjera, ose kështu me... Po, dhe s'kanë shumë përgjithsi... Përgjithsi, po. Po, fjallë është që këtu bëhet fjallë që në menajment. Pa ta shpeket konkursit dykon rrët 14 veta o fjallë që jenë. Nuk jenë veç familjarë, po jenë edhe militant ose për krahës, pro për pjotë Facebooku është me fotografi të njëzve që jënë punësu me, për shamull, me Mefin, Bajqenjovcin, ose me antarë tjetër. Kanë votu për vetëvendosje. Në regull, po du me thonë që... Ka dalë disa pa aty sështë të mundur. Rama Baj, jo keni pre... Një argument kërë. Une, qëtu, si ndërprejva, problemi është, e para është të kje që ju e thatë, që mos t'hiju në tash me përsërit, pra, qka ka full vetëvendosja, ka qenë diqka tjetër, qka atu bo është mazi se nisma, momentalisht. Pra, njeve më nënë me nga rajtë, po së më nënë me rajtë bëje në Rama Baj. Sëtë krye prokurorin, reagoj shefi misionit bëjezë Kosovë, tha, i kini shkel të nga regullat, krye prokurorin përzjedhe të shtetë. I kini përzon Britanes, i kini përzon Britanes për procesit. Sko kërfar monitore objektiv, hajte që në për rajsha, si pas, ose mediat për rajkan për vetë vendosin, se vëqë vëqi që Trump e dhe Albin Kurti ishoni, edhe ju ishoni mediat, kër kush bëtë zishon. Gjeni kop, hytë gjëmë me media me gazetarë. E mirë, e këshyrim, e para qështje, që pëm pengën shumë, është indiferenca e publikut, sepse për kure bënin parti tjera, AK-ja, Nisma, PDK-ja, LDK-ja, dëshin sytë mja qitë kejtë, sëdë, ka një heshtje për këto. Pra, a jenë ata, a jenë tash, a jenë njëjtit njërës, qëfar projekcioni paska, tjetër tash, Albini për bëjka. Pra, në emën të qkapjes, pe kapë. Kjo është të ndodhë. E dyta është mungesa kuadrëve. Vetë vendosja s'ko gjënë me ullëhet qeveri, e po ko gjënë mi quaj inxinjera asen në nkek. Pra, dhe ata që i qojnë, jënë sigurisht jënë nivellet qëfar i kanë bidizrat. Qëfar e pja shohim performancën, qëfar e a kina po në komunë Prishtinës. Do me thonë, edhe aty ka pikpytje. Privatizimi është gjithë. Nuk bënë të vezë torta të ekonomisë të sëllës, mi alon të levar politikanit dorë, mi prish, mi thy, mi degradu.